Në këtë tokë ndodhem sot, jam mbjell 18 varietete nga e gjithë bota. Kemi ardhur në fshatin Majtar të Dibrës për t'ju sjell historinë e një fermeri krejt të pazakont. Aronia është një nga frutat e para që është mbjell në tokën e tij, për të cilën ai është certifikuar. Si është dita e këtij fermeri që la Italinë për vendlindjen, sfidat dhe iniciativat, sekretet e punës do t'i zbulojmë pas pak. Unë jam Zia Keshi, nga fshati Majtar, komune Maqellar, prefektura Dibër. Jam i dalin të 7 vjeta, babaj i 4 princeshave dhe një princi, 4 goca, një djalë. Kam pozimin në orën 7-7-5 minuta dhe rituali i punës që dhe nisëm për punë, vëtëm pi një gotë kosë. Dhe nisëm direkt për ke puna. Punë e kam gati 800-900 metra dhe rikëtu. Jam një fermer i sukseshëm në praktikat e reja, si që dhe shpigëm më vonë. Tani më ndishin në ditën time të punës. Nga viti 91 dhe 98 kam punu me bujësin, paka shumë, ma shumë me blektorin. Në shtator të 9 të vitit 1998, sa kishte vazhdo lufta në Kosovë nga okupatori sërb, dhe vjen një ekip nga Kosova, kishin morë gjithat dhanat e mija nga sigurimi i shtetit, që vetëm ki person mund të na nimoj për kundërbimin në rishtat e ushtisë në Kosovë, dhe unë e pranova me knesi, edhe në thenonën gjithashtu vazhdova, dhe kur mori lufta. Tani kjo është shpia ku kam lindë, me thënë drejtën, tani është e pabanushme. Në 75 nga bëbë bi shpitre dhe këtu kam lindë, fatikisht dhe është një kujtim shumë i madhe për ditë, sa e kujhime dalim kë shpia tjetër e kujtej me shumë madhe, me thënë drejtën. Masi mëri lufta, u qetësovë dhe me ndosha punë, s'kam vendosa të largohëm nga Shqipëria, të punoj një jashtë për të usiguru fëmijëve një jetë më të mirë. Dhe vendosa të shkoj në Itali. Kam punu nga viti 2001 deri në 2011 në Bojaxhi. Erdhi një moment larg familjes, e vendosa u ktheva. Mendova, dhe ju futa një biznesi të bimë medicinale. Nuk e imagjinosh se dali deri këtu. Rutinën e ditës punës e kam gjithmonë një lloj dhe të gjithë femerët ta kem parasysh para orës 9 të mjesit nuk kap si ta shqetësoj bimën ose perimet. Bima është në gjumë, mos me e trazu se atëherë se ka orar. Këtë shpjegim unë kam mësu nga ekspertët e Komitetit Evropian. Ta nisim ditën sot me procesin e koles barit. Shala 2 marsat. Kone kemi shumë mirë, shumë përshtatme. I bëj punë me rendë, që të mos më mlidhën 3 punë me njëherë. Po më mlidhën 3 punë me njëherë, ka ngjenë klasë. Si përfaqe toke të kultivume, kemi 3 hektarë dhe 3 hektarë gjysë, me kulturat të ndryshme. Kam 18 frutash nga gjithë bota, botanike, egzotike, që i kam afro. E në momi im thotë, thot, ati ku ta gulli shpejmë në ti, kam arrojmë vëllë. Korën e barit e realizoj me këtë motorin. I kemi bleva shumë praktike, sepse nuk më dëmton bimet, sepse këtu ka shumë lloj bimesh edhe është shumë praktike për të punu. Është pak e rëndë, nuk ka problem, sepse punëtori gjithmonë e përballon gjithçka dhe bëhet puna shumë e mirë. Se këto nuk mund të pusë mjetë e bujësie për të pastro bagë, përse në dëpto pëjmë, këto ka gjithë shkarë.
Ky proces bëhet e Korea Barit njëherë në muaj për sistemi implantacioni, për arrosje të bimve. Çdo bim që është e duhet kujdes si bebi. Nëse si bë kujdes, nuk ka kuptim, nuk do të shërbej. Kjo nuk është një ditë pune, ose dy ditë një javë. Kjo është e përditshme si mjesi dhe e darkë. Dhe duhet ndjek rituali i gjithë gjërave, sepse nëse të kalon një punë pa boset, nëse të bëhet dimën herë, edhe së një bësh. E lodhur. Si e më burë? Një tjeta. A e buri fort? Mi se gjitha shumë. Familjen, gjithë mirë. E vada. Që kemi? E lodhë. Shëndeti. Shëndeti shumë mirë. Puna? Shëndoj në kanë limonë, zoti. Puna super. Me thonë drejten, për t'ja bë klientit, mund shme ule pak shmimin. E fidanve, e frutit. E me ndoha vetë ma mirë dhe fëtjes është pak ma pak. T'ja bëjt mundësin klientit, ta këtë mundësin t'a morë e fidanin ose produktin. Ti e di që unë punoj dhe në fondit e huja dhe këtë vit në duat shtrimi edhe 1-6 pare cilat hera, tjera për bim mjekësore. Dhe ne do kishim shumë dëshi që këto 6 fermerët e ri ti e silin këtu që ti tu tregoje me shumë për punën. Dhe ne caktojmë një ditë kur ti mundesh martë, për shumë unë do i presë, se zakonisht do shkoj 2 orë, 3 orë varet, sa doja. Në ratë parë, unë do jabri kusëlenqë, ka që sa di, në ekspensa ime. 5 pikat më pjesore, që do bafen fermerë më atë ditë, ato do të tinë shumë mirë, se si unë fillon dhe si e po e bëj punën. Dhe ka për të shku shumë mirë. Mi pashullim tani, unë këtë kisha ti punë të mbarës, shkru të mbarë në shumë ko, rof, në të koshë, respekte, shumë falimderi. Telefonin e ke, numër tim, në të koshë. Turish net, që është mirë. Shumë falimderi. Mirë pashë. Kam në plantacion, kemi një ferma, 18 varietete, frutash, shumica e janë medicinal. Unë kam një rjesht shoksh që ato më ndim për mu, unë më ndim për ato. Më vinë ka 3-4 varietete vit për viti mu. Me thonë drejten, u futa me shërbelen, 2012, dhe pas taj në 2014 ndryshova projekt, sepse kur gjova për rëni në sudita. Në momentalisht jemi tek plantacioni i frutit medicinal Aronia, me origin nga Amerika e Veriut. Për ertë pare kam gju nga një ekspert i bimë medicinale, fatikisht Konstantin Hajkolaj, se ertë një seminar për Shkopi, edhe shkum si fermene, edhe shpjegote për polonjen, për bimë medicinale, rastisht doli Aronia. Unë konsultohem me ta, tha po e gjeti fidanin e Aronis, ato më t'i kisht ta kultivosh, sepse nuk është fut akoma në Shqipëri. Në 2018 jam shetiku produs fidani për Aronin dhe Gojibein. Në 2020 jam shtetiku nga Global Gabi, Komitet Evropian, për frutin Aronis organik. Po të futësh ke një plantacion organik, do të thotë do t'jesh shumë i pastër, edhe dohani nuk pijet. Benefitet e frutit të Aronis është një frut antioksidant, shërben për sytë, për stomak, për zemër, për i gjatësi, për rikthim memorie, është për fëmit anemik, i ka të vlerat. Përdorimi kësaj, nëse është në gjendje freskie, fruti freskët, 50 gram çdo natë për moshat e rritura. Ashtu siç është i shishën, nuk ka amëlsinë, ta rruth gojën pak, si një dardh ku është pa pjek. Kjo duhet vendoset në një tokë të kollueshme. Kërkon një vaditje me sistem impianti, me pika, sepse kjo bimali nuk kërkon shumë ujë, vetëm për ta fresku. Në vit të 4 bëhet kashtitja e parë dhe bëhet mbi 50% të heqeve të filizave që kishin dhënë prodhim. Kjo ka dhënë 4 vjet prodhim dhe kuptohet këtu që ka dhënë mishk. Në vitin tjetër nuk jep, jam shumë i sigurt 1000%. Në moment që hiqet, kjo bën rrëvimin në shën 2 filiza të reja. Të gjithë fermerët që kanë kultivo aronin, ta di për në kënësit sepse nuk të mojnë prodhin mas 5 vite dhe pastaj. Kam kultivu një varietet lajthije, unë ja kam lanë lajthi turke, e egër. E vetë mja mënyrë për ta prodhë si fidon vëtëm qatë tje për ama, nuk o si lajthijat tjera. Këtë vit kjo ka shu 1, 2,
tre fidana. Kjo është originale. As mos lodhet kush që mund ta shartoj këtë. Kjo nuk është spekatje, sepse ani me deshun s'mund të bëj spekatje se kam frutin e aronis ton që nuk lejohet të spekatet me helme. Këtu kemi goxhiberin, goxhiberin nuk e kemi plantacion. Goxhiberi është një bim me origjinë nga Kina, automatikisht futet në prodhim që vit par. Dhe prodhon 3 deri në 4 herë në vit. Është me lëvore dhe me lëng mrena dhe mbi 20 fara ka mren, asigjati edhe dhe lëng. Farat janë ato që janë vitamina më të mëdha. Është si bonisa e malit, po është më ekstreme, sepse është më shumë antioksidante kjo. Domethënë është për antikancer, është për zemër, jetëgjatësinë. Kjo është dardha japoneze. Dhe me sa kam informacion në Japoni, gjithë plantacionet e dërzojnë tek fabrika dhe e bëjnë lëngje për koktej. Meqense jemi këtu afër, kemi mollë gomane. Gjysën e frutit e ka ngjyrë kuqe, gjysën e ka jeshile. Kemi sjell në 2020-ën pjeshkën malaziane. Ngjyrën e ka ngjyrë kafë të gjethës. Ka hi prodhim ja. Ja fruti. Ja. Meqense jemi këtu tash afër, kemi në rresht tjetër. Kemi sjell katër varietete të rrushve me origjinë nga Kina. Këto bën si shkure, janë në familjen e boronicave dhe cilësohet rrush për diabet që shëron diabetin. Ja. Tani këtu jemi dart kubane dhe kjo është fruti i fundit që rrezon pjekin në fund të nëndorit. Dhe isha me fat që më thonë që kam afruar një varietet shumë të mirë, sepse në ndor ku e gjej frutin e freskët. Nuk kemi ndëgjuar një herë në Dibër të kultivohet bajamja. Vitin e kaluar asnjë vit nuk i majti frutat. Vitin 2022 i majti frutat dhe mbëni gati 4 kg. E baba, jo baba, jo. Kjo janë fantastik. Kjo janë matë mirë, s'ka. Nuk ka orari për t'i nxirë. Ka në orarin. O, Bela, qa ke? Ha? Qa ke, baba? Qa ka që qa? Kjo është rushi kines, edhe ki, me bën frutin e zi. Dhe është pëk më i ishtë se tjerët, po është, si ma simulacionit që ka marë, është më kërru sa ato. Tani, nga rushi, kalim tek një varietet molle. Kjo është mollë. Diamant me origjinë nga Kina, e bën frutin shumë të madh, gati përngjen si strkinga, por me nuanca me pika më e zezë se strkinga e Dibrës. Po shumë e ëmël. Vazhdim tek molla tani. Kjo është molla siberiane, vjen vetëm nga emri Siberia ftoft. Por është veçantia e kësaj është e egër. Kur e çon frutin me turp kush brend, kjo është veçantia e kësaj. Dhe informacionin që më ka ardhë dhe e kemi bërë dhe provë, se nuk se në kam me tension, sa e ka konsumuar frutin, i ka normalizuar tensionin automatikisht me njëherë. Këtu kemi edhe kjo rushi, vajtet i katërt, ki. Kjo është ngjyrë i kuqë. Shi që ka bërë tani? Për këtu, e dhe në fund në rushë, prodhin. Kjo është dibeçash. Nuk kemi pa kur njerë në histori shqiptare të shojmë këtë rrush tonë, në këtë kohë me frut. Në një kohë që rrush të autoktonë të Dibrës, akoma nuk kanë qelë suitha. Këtu kemi dardhë, një vajetet dardhë, vjen nga Kina. Kjo dardhë është nga ana e jashtë, me si përfaqë është jeshile, tulli mrenë është e kuqe. Këtu kemi, është fidoni riki, që kom provo vjetune, manaferën tajberi. Është prodhu fidoni me dy vajtete, lullështrydhe me manaferën. Ja ku o prodhimi, hadin. Që e po ashpe, ja prodhimi. A të thashtë në ti se në fund të gja? Këto e në lullëzimi, ja dhe këtu ka shumë lullëzim. Kjo është dardhë ka ardhë me origjinë nga Kuba. Kjo ka një specifikisë tjetër që vojnë këmë këto dy fruta 1 kg. Do të shkem dikun tjetër tani. Kemi një varietet
Kjo është banane di Montana. Kemi marë, e kemi afru këtë lloj varieteti dhe jemi në eksperimentim, por duhet shumë kohë, minimumi 3-4 vjetë. Në vit 3 ose 4 futet në prodhim. Nuk është si banane zakonshme. Kje bëhet si patate, bananja, dhe bëhet jeshile. Dhe është me farë mrena. Tani kjo është Bornisa Sibriane me varietet kamaç ka quhet. Ashtu e kanë lanë dhe është morë në pjesën Siberi, Rusi. Gjatësia e frutit shkon gati ke 3 cm. Kur njerës ku mori leqe, që ku kam fillu këtë fermë dhe imunitet kam punë i palotëshëm, do të thotë që kjo fermë manë shëndetë. Falë të frutave, i leqe mami, babi e nëse nuk mori. Tani është ora e bukës dhe du të shketë përshirin një orë. Dhe të kthehemi në punë si gjithmonë ritualin e ditës. Ndi orëshin në drekë, bëj pushim, bëj konsumim e ushimit dhe pastaj i kthehemi gjithmonë si gjithmonë tek puna, mas ditë deri kur bëhet dyta. Për të vegën kujdesën për ushimin, sepse edhe vetë nga ferma që kam kriju, gjanat bio, organike, qipa dhe në vetë, të fshatit, pëse të mësë hamirë. Kuptohet që morë gjitha benefitet dhe nërmoni që kam fuqi dhe për përnu pandalë. Është viti ditë që kemi fut kultivimin e bledeve. Me thënë drejtën, më erdhën vajzat nga Krubeti, me bashkëshortet e vetë, dhe më thënë, babi, mjaltë. A më na gjesh ku unë i dhëmë blemë mjaltë. Edhe vendosa për herë të parë vjetë, thash, javash, vitin tjetër, o thash fëmijëve, inshallah do kemi mjaltë, do nxjerrim produkte dhe nuk do keni nevojë me shku me bledë tjetër kundi. Ki vit është viti prodhimit. Edhe, ja për shembull do ta hapim tani. Dhe po shoh, nuk e hapim tan këtë. Po shoh që është mirë, mashallah. Është marsu gati për depo. Ki gosheri i ka plusuar 10 kurnizat. Do të thonë i molon me mis dhe po tenton, do të thonë, të jep mjep sinjalin e parë, sepse është bë grumbull ton që kërkon depo. Mednesha kalon në ushtrin ke pista e hyrës dhe daljes. Tani dikush ka koshere e tjera, por nuk ka ushim të bëllë shumena e vjedhin të koshere tona. Dhe për këtë arsye, blokojmë edhe vrimat e koshereve. Kur rojit bleta, muj është rojitja tani, unë e mbledi këtë në kraha, bletën. Kam zini më tëtë me limon, vjen këtë miza, që është karan dakord për të ndaj me këtë koshere, edhe më lidhët, këtë ndurët e mija. Mashallah, Ta një do të gjemë mamën, ne. We, mashallah. Hajde, no, hajde. Hajde, baba, hajde. Mashallah. Si që a fati, asa erdhëm, miqën s'pas ka hik. Opa tjetra, opa, ja tjetra ku qenë, ja. We, tjetra, e di jone. Kam në guzimi, fatikisht, rizikisht shumë. Ka dalë mama e re, e ne, ndemë e mamën. Këtu është mama e vjetër tani, e vjetra. Delë gjithë morën nga koshi. Ashtu, dhe më thonë, ashtu bleta.
Ajo që të pizkate vdiste, ishte interesante. Dhe më thonë, a ishte që ushte ushtari i vdekun, luftarak. Dhe vi vetë shikto. Dhe fillin të uartë tek mama. Që këta më koshajrën unë? Nëse dretaria është duket në gjithë botën, maksimumi 12 dhe 14 vjetë ka jetë gjatësi një pastaj s'ka. Dhe vdesin nga uria, sepse gjithë gjo, gjithë frutë, gjithë bujësia, gjithë gjo edhe pylli, po nuk ishte e bleta si bëm pjanimin, nuk zhvillot asë gjo dhe nga uria dhe vdesin këtë njërzimi. Ok. Këtë dëhinje ke bërë gjithë orët dhe futët me. Tani këtu jemi tek fidanat. Tu kemi përgjithësi të gjitha fidanat e fermës. Jemi fokusuar më shumë tek aronia, sepse kemi kërkesa më shumë. Ka një procedurë shumë të vështirë për të aprovuar fidanin, se nuk shartohet kjo. Unë vazhdoj nga maji, për prodhimet e reja të fidanëve, edhe deri në dhjetor, se do në gjithë shërbimet e gjithë vitit. Për të bërë plantacionet tjera, duhet investim në leku. Dhe këtë vit, shqyqirë, qeveria e bani e futi paket, dhe më thonë frutët e malit, dhe e kam apliku për naftën, edhe për bletët. Tu kemi serën, kemi mjelda ca perime për familjen, A, ka diçka tjetër, që unë kam një diçka specifike, që nuk e din kush ta din për informacion. Kjo kafe. Shkel kalli e pi kafe në mjesun? Po. E ne hedhin këtë ato tek spesit. Thumë, ma kallu me një qese. E ne e mori një javë, një qese. Edhe e përdorim për spesit, domate. Unë nuk e di specifikisht, tamam, po ka dhënë rezultat. Tani mbilla ditën e punës për sot. Ishte knasësia e madhe sepse punova me jo me sforcë, pa sforcë. Pra ditën që të shkëndrom dhe jam po për kafe. Kafen e darkës, si gjithmonë. Sepse nesër kemi ditën tjetër të punës, inshallah nesër, puna tjetër, ditë e re, kismet i ri. Dhe kam rriturin e punës të çdo ditë, të ditëve të mija, u emocionova. Përdojnë puna, knesësia, njësi mjës, drega drek, derga derg, gjumë i gjumë. Uaj, këshie, për te se po, e se më ka shumë bleta? Mjaftal, matër, kjo. Se le benzinë u nalë. Rushi kines është vajetet i zi. Kje bënë frutin më të rratë. A, është në leqeni dhe.